Këto janë pamjet në hyrjen kryesore të gjykatës së krimeve të rënda, në të cilën këtë të martë të zhvilluar seanca e 272 në ngarkim të dritandajtit i vënë në akuzë për vrasjen e 4 policëve në vitin 2009 gjatë një operacioni për arrestimin e tij. Nën masa të rrepta sigurie, gjykata këtë seancë ka vendosur ta zhvilloj duke mos lejuar futje në salla të gazetarëve. Siljana dhe këto me imajnë? Prej disa kohësh, gjykata në proceset ndaj dritandajtit lejon për pak momente kamerat e më pas vijon duke lejuar gazetarët të ndjekin gjykimin, ndërsa sot ka ndodhur krejt e kundërta. Pas interesimit të medjave, një prej përfaqësuesve të sigurisë ka komunikuar me gazetarët duke thënë se është marrë një vendim që seanca të vijoj me dyert të mbyllura, por pa dhënë asnjë shpjegim se çfarë ka ndodhur në seancën e sotme. Në proces nuk janë lejuar as afërmit e dritandajtit, ndërsa mësohet se vetë Dajti ka qenë i pranishëm në seancë. Pak ditë më parë në gjykatë Dajti kërkoi largimin e kryesuesit të trupit gjykues, Idriz Mulkurti, duke bërë publike dhe një lidhje intime të vajzës së gjyqtarit me kunatin e tij. Por gjykatës si Mulkurti nuk dha dorëheqjen, ndërsa gjykata e krimeve të rënda e cilësoi ato deklarata si presion ndaj togave të zeza. Po ashtu Dajti në shenjë proteste për ndryshimin e qelisë së paraburgimit, i vuri flakën batanies, ndërsa rreth mesnatës së të shtunës tentoi të godas një gardian të paraburgimit 313 gjatë një kontrolli në qelinë e tij për sende të ndaluara. Nga ana e saj, gjykata e krimeve të rënda bën me dije se ky vendim është marrë për shkaq të sigurisë, si dhe në vyshmëri, procesi ndaj dritandajtit do të bëhet pa praninë e medjave.